do të gjua të të bëjtë lëndur. Sot janë veçanërisht të gëzuar që në program do të kemë të ftuar special një mik të vjetër sa puna ime në këtë televizion. Është një njeri të cilin e vlerësoj, jo vetëm për sukseset në karierën e ti, por për njeriun që është. Shikoni pak se kush do të jetë me ne sonte. 3, 2, 1, fillojmë! Mund ta përballoj një emitent shqiptar. Do të diskutohen në hapje ku kthehen në Shqipëri? Pa pse pas ke pas tu bravo. Sukcesin të maraton të gjatë. Zoti Dudushi, çfarë mendimi keni për Kur të duan njerëzit në televizion, asgjë tjetër s'ka më rëndësi, apo jo? Absolutisht. Dhe me që ti bën njerëzit lumtur, ti e di po aq mirë sa dhe unë që këto duart drogitje na bëjnë të lumtur. Na bëjnë shumë të lumtur vërtet. Faleminderit shumë. Faleminderit. A jam të të ulesh? Po. Jam shumë e lumtur që ti je sot këtu, jo vetëm sepse je miki im prej shumë kohësh edhe unë vlerësoj shumë, por edhe sepse ke pranuar të vish për të bërë të lumtur një njeri të veçantë. Do të mirëpresim Martinën. Martinën, edhe, më falni, Gazmendin. Të dy. E, Jani. Martina dhe Gazmendi. Ja tek janë me ne Martinja dhe Gazmendi, të cilët kanë zgjedhur sot programin Dua të bëj të lumtur për të bërë të lumtur njeriu në tyre shumë të shtrenjt. Vëllain e Gazmendit dhe kunatin e Martines. Po i tregoj shkurtimisht historinë e ti. Martinja dhe Gazmendi janë martuar që nga viti 2014 në Sanxhak të Laçit. Kur shkoi për herë të parë në shtëpinë të shoqit, Martinja zbuloj se bashkë me Gazmendin jetonte edhe kunati i saj Lazri. Jam sot në studio për Lazrin. Martinja e ka njohur Lazrin 5 vite më parë dhe ka mësuar historinë e jetës së tij. Sot ai është një prej njerëzve që ajo vlerëson më shumë. Lazri është 42 vjeç dhe gjysmën e jetës së tij e ka kaluar në një karrige me rrota. Që kur ishte 14 vjeç, Lazri ka emigruar në Greqi. Si shumë shqiptarë në atë kohë, ikte malit në Greqi. Bënte punë të ndryshme për të fituar para. Me familjen fliste shumë rrallë sepse nuk kishin telefona. E linin që më parë ditën kur do flisin dhe familja e tij ecnin me orë të tëra në këmbë që të shkonin nga fshati Mirditës ku jetonin në Laç për të folur me Lazrin. Kur kthehej nga Greqia, Lazri i sillte familjes ditë lekët që kishte fituar dhe pastaj, pas sa kohësh, merrte sërish rrugën nga mali për të shkuar në Greqi. Me shok të ndryshëm, ecte ditën e të tëra derisa arrinte atje. Nuk i lodheshin këmbët. Sërish kërkonte punë të re, një shtëpi për të jetuar dhe përpiqej të siguronte të ardhurat për të ndihmuar familjarët e tij. Që nga era e parë, kur Lazri zgjodhi të shkonte në Greqi për të emigruar, për të fituar para, kaluan 6 vite dhe Lazri ishte 20 vjeç, kur shkoi prapë në Greqi dhe nisi punë në një fermë. Mblidhte ullinj. Ishte shumë energjik, nuk i shmangej asnjëherë punës. Ka qenë një ditë si gjithë të tjerat, kur Lazri po mblidhte ullinj në një fush. Rëshqiti nga pema ullirit dhe ra prej ti. Shokët që punonin me të e quan me njerë në spital, ishte shumë rënd, i bën një ndërhyrje, pasaj të gjitha vizitat e nevojshme, por pavarësisht të gjitha përpjekjeve që u bën në kohë rekord për Lazrin, mjekët i dhanë lajmin se ai nuk do të mund të ecte asnjëherë më. Ky është lajmi më i tmerrshëm për Lazrin,
vetëm 20 vjeç, ju prenë ëndrat që kishte në mes. Ishte mësuar t'ja ditë mban vetë që kur ishte 14, ndërsa tani do të ishte i lidhur pas një shtrati, nuk do të mund të bënte më asgjë vetëm. Ishte në Greqi, kishte mbetur i paralizuar dhe familja e tij ende nuk e dinte. Familja nuk e dinte nëse ishte mirë apo jo, nuk ishte folur me të. Ai nuk ishte shkuar dot të fliste në telefon me ta në ditën e caktuar. Dhe kur e morën vesh ata, u traumatizuan. Vëllai i tij bëri të pamundurën që të shkonte në Greqi. E dinte se kishte nevojë për të. Lazri ka qëndruar në atë kohë 8 muaj i shtruar në spital. I gjithë trupi i tij kishte nevojë për rikuperim sepse ishte i dëmtuar. Në atë kohë ka menduar të jap fund jetës. U tha mjekëve se nëse do të qëndronte gjithë jetën shtrirë dhe pa ecur, nuk kishim se ta dërgonin fare në Shqipëri. Ai nuk donte të mërziste prindrit e tij kur ta shikonin në atë gjendje. Gjithsesi, u kthye tek familja e tij në mirëditë. Jetonin në një fshat të thellë, kushtet i kishin të këqija, shtëpia ishte shumë larg dhe ishin të varfër. Lazri u përpoq të mësoj me jetën e re, ngjitur me krevatin. Ai që kishte qenë një djalë me shumë ëndra, ai që punonte për familjen e tij, ai që ecte me ditë të tëra maleve. Tani ishte i mbyllur. Nuk ishte forcë të bënte asgjë. Mendonte se ishte vetëm barrë për familjarët e tij. Na kanë treguar Gazmendi dhe Martina që nuk ka qenë lehtë as për familjen e Lazrit, veçanërisht për nënën. Ai lejonte vetëm nënën të kujdesej për të. Dhe akoma që nga koha e aksidentit e deri më sot, ai zgjedh vetëm nënën. I vëllai mezi e dërgonte në spital për vizita dhe kontrole sepse duhet të ecnin disa orë në këmbë derisa të gjenin makinë. 6 vite më pas, familja e tij u shpërngul në Sanxhak të Laçit. Të paktën këtu do ishin më afër qytetit, mund të shkonin më shpejt në spital. Por shpesh gjendja e tij shëndetësore përkeqësohej edhe si pasojë e gjendjes së tij të rënduar psikologjike. Në vitin 2010, Lazri ra në koma për 4 muaj. U rikthye dhe gjendja e tij u përmirësua dhe shkoi sërish në shtëpi. Në atë kohë, ai zgjodhi që të mbante afër vetëm të vëllain. Një ditë kur i vëllai ishte në turës për punë, Lazri nuk pranonte të hante derisa u kthye i vëllai. Ndaj Gazmendi që kemi sot në studio, bashorti Martinez, u detyrua të kthehej nga dursi vetëm për të vëllain. Në ka treguar Martina se në fillim ajo ishte ndrojtur me kunate, nuk dinte si të sillej me të, kishte frikë se mos ndonjë fjalë e saj do ta lëndonte. Por tani që ka kaq vite që jeton me të në të njëjtën shtëpi, ajo dhe kunati i saj janë afruar dhe ajo e di se kunati i saj është një njerëz që ka vuajtur shumë, por gjithsesi e ka gjetur forcën për t'i kaluar të gjitha. Lazri është shumë i lidhur me nipin e tij, me djalin e Martinez dhe Gazmendit. Pavarësisht se Lazri është sot në një karrierë me rrota, ai është shumë i apasionuar pas librit, pas televizionit, pas gazetaris. Gazetari i preferuar është Alban Dodushi, programin që ka ndjekur më shumë gjatë gjithë këtyre viteve ka qenë Top Show, dhe për këtë arsye ne kemi menduar që t'i bëjmë atij një surprizë të bukur për t'i sjellë njeriu që vlerëson më shumë dhe për t'i dhënë një mesazh kuraje dhe force. E shikoj që jeni të emocionuar, ë? Është normale. Ai histori nga ato historitë që domethënë shkrimtarët mundi bëjnë më mirë. Që dhe ndonjëherë jeta është gjithmonë shumë talentuar sesa vetë ata që krijojnë. Ato çfarë ka realiteti në fakt janë shumë të bukura dhe shumë të dhimbshme, po njëkohësisht edhe me kurajë brenda dhe unë ndjem shumë mirë që i kam të dy këtu edhe vllajin edhe kunatin e Lazrit dhe natyrisht është e vështirë që me kaq pak minuta të hysh në lëkurën e tyre dhe të kuptosh gjithçka çfarë ata vuajnë po dhe përjetojnë në këtë bashkëtesë me Lazrin. Do doja t'i dëgjoja vetë, të flisnin vetë dhe të tregonin. Ti do t'i dëgjosh, vetëm se ne do shohim në këtë moment dorëzimin e postës dhe pastaj ti do pozicionohesh aty që ai mos të shikojë dhe i dëgjojmë pastaj fshehur as dikur flasim. Shohim momentin kur i kemi dhënë testin.
Për shëndetje Arbana, ndodhem në fshatin Sanxhak të qytetit të Laçit për t'i dorëzuar ftesën tënde zotit Lazer Çoku. Unë ndodhem pak metra larg shtëpisë së tij dhe po nisem me njëherë vratje. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Shëgëllën ju. Mirë, faleminderit. Unë jam Petrina, vim nga programi Dua të të bëj të lumtur. Po kërkoj Lazer Çokun, jeni ju? Unë. Ke lindur datën 13 dhjetor? Po, okay. 77. 77. Si personi që unë po kërkoj dhe kam një ftesë. Që është kjo? Kam kënaqësinë të ftoj në programin e kësaj çtone, prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Faleminderit. Okej, okay, tani është momenti që të shohim nëse ka pranuar ftesën për të ardhur apo jo në program Lazri. Petrina? Po, Arbana ka pranuar ftesën dhe po pret që të vinë në studio. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Kënaqësi e madhe që kam në studio. Si jeti? Mirë. Mirë, mirë. Hajde. Okej, okay, ti do rish aty për momentin. Sepse që nga aty do të zbulojmë së bashku, jo mos më hajde këtej, se mos më zbulo surprizat. Yeah. Ose ma bëj me hile. Ja, yeah, ja. Yeah, okej, okay. Yeah. E ke ndjekur programin? Pore. Pore. Lazri, kush mund këtë ardhur sot për ty? Nuk kam ide. S'ke ide fare? Po kam dyshime, po... Po, hë, nuk... daj kujt ke dyshime. Ma mirë nuk, po për me në emra. Okej, okay, atëre zbulojmë bashkë. E shumë në bashkë. Për ka e dollë kjo? Mhm. Kush janë? Gazi, vlaj e më. Mhm. Dhe Martinia. Nuse e vlajt. Nuse e vlajt. Ata kanë ardhur sot sepse kanë diçka për të thënë ty. Kanë një mesazh për të dhënë ty dhe kanë zgjedhur programin që ta bëjnë këtë gjë përpara të gjithëve. Do t'i dëgjojmë? Po. Po. Forca. Ne jemi sot këtu për të bërë sot e parë të lumtur. Se je një vllaj mrekullueshëm, që e vënë shumë për familjen tonë. E dhe jesh gjithë jetën pjesë e familjes tonë. Të duam shumë. Faleminderit që erdhe në emision. Jam shumë e lumtur që erdhe, edhe pse pak e dija që të vije. Unë jam shumë e lumtur që jam pjesë e familjes tuaj. Dhe jam shumë më e lumtur sepse i do fëmijët e mi sikur të ishin fëmijët të tu. Dhe falënderit edhe një herë që i do kaq shumë fëmijët. Qa të keti për t'ju thënë, se shikoj që të emocionuar, se prisje. Se prisje. E di që se prisje. Nuk e prisje, se unë me vlajnë erdhe këto. E di, është taktike jona që ndjekim neve, e themi që mos dyshojnë farë, e thuaj hajtë se po të shoqëroj unë. Asë nuk kam dyshojnë farë. Qëfar janë ata për ty? Për familje i, me gjithka. Gjithka që... Ne na i kanë treguar ata historinë tënë dhe Lazrim. Dhe është një histori me të vërtet shumë e trisht. Është historia e një sakrifice të jashtëzakonshme që shumë të rinj shqiptarë kanë bërë për të ndihmuar familjen, për të ndihmuar veten, për të dalë nga vështirësitë ekonomike, kanë zgjedhur emigrimin, kanë zgjedhur punë të vështira, kanë zgjedhur të rrezikojnë jetën, siç ti e ke bërë. Dhe publiku është përlotur në momentin që e kemi treguar historinë tënde. Si e ke përjetuar ti atëherë? Shumë e vështirë. Shumë e që... Ku e gjithë e forcën? Si a dole? Qa me ndove? Forcë vjen vetë. Që të them?
Me vështërsi të bëha, por... Gjetaj. Duke patur parasysh, na thanë që ne nuk kemi shumë tipat fjales, ne duam t'ja bëjmë të surprizën, por nuk kemi shumë emocione, nuk flasim dot edhe naturisht në emri, kuptojmë gjithë njerëzit cilët na e thonë këtë gjë në televizion. Nuk është e thjeshtë, dalësh të flasësh në televizion, zgjedhësh fjalët e duhura për të shprehur emocionet, sidomos kur bëhet fjalë për situata të tilla. Ne i kemi ndihmuar që të na i shprehin nëpërmjet një letre që kanë shkruar për ty, që unë do ta lexoj. Okej. Okej. Dhe e di që Xhaxhaj i fsheh në sertar çokoladat për Alteon. E dim se nëse nuk do jemi ne në shtëpi, do jesh ti që kujdesesh arg. Deti ende i lag brigjet, ende e prek rërën. Ti e di se larg shtëpisë tonë ka një jetë tjetër. Ka një jetë ku dielli lind herë dhe jetë drejt tokës. Mbase nuk të kemi thënë sa duhet se sa të duam dhe se sa siguri na jep prania jote. Mbase pa dashje ta kemi bërë shtëpinë si burg, ku ka veç libra, televizor e lule. Po ne e dim se ka një dashuri të madhe që jeton brenda teje, ajo është dashuria për natyrën. Të shohësh qiellin e yjet, të shohësh pemë të larta, të shohësh detin e pa anë. Ti shohësh këto, ti ndjesh, të dish se për aq kohë sa ka sot ka dhe nesër, se për aq kohë sa jemi gjallë ka gjithmonë shpresë. Asnjëherë nuk e dim se kur mund të realizohen ëndrat tona. Ti e di që nëse do të mundja, do të çoja të jetoje pranë detit, sepse ti je si deti. Si deti që nuk e qen kurrë, sepse dikur punoje për ne dhe më pas nuk mund të lëvizje prej nesh. Po ti je ende si deti. Ndonjëherë mërzitesh dhe ke furinë një dallge, por në fund dalga jote bëhet valë dhe ne e ndjejmë ledhatimin tënd dhe e dim se nuk ka zhurmë më të bukur se zëri yt. Të lutem, mos mendo kurrë se je një barë. Ne kemi nevojë për ty siç ka nevojë për ujë njeriu, sepse në fund të fundit deti është i pa anë dhe asnjëherë nuk e dim se çfarë do të sjellë në breg. Merri këto gurë dhe ndiqë rrugën e tyre. Më kam kërkuar nga programin, pasi e mora vesh që ti nuk ishe qenë në detë, që me njerë pas programit, nëse ti do duash, të bësh sa ditë pushime në detë, nga duat bëtë lumtur dhe këte e ke nga ne, si fillim. Së dytin, kur më thanë që ti ndjek televizionin, thash, okej, shumë bukur atëherë, më thoni se këtë do dëshiron të ai që të sillnim për të dhënë forcë, kurajo, një njeri që e vlerëson. Dhe ma të reguan se kush është, dhe ai njeri, sot, ka ardhur për ty tek dua të bëj të lumtur. Shikoj. Lazë. Ajo më. Je më të takova. Po bisedoni me Arbanën edhe më tha që ti lexon shumë, përveç se shikon televizor apo jo. Po. Të pëlqen, nuk e di, pëlqen letërsinë, pëlqen historinë, pëlqen çfarë? Ku historitë më shumë? Historinë më shumë. Pa. Për këtë arsye unë të kam sjell tre është një volum, një le të themi dhuratë me tre botime të fundit, janë përmbledhjet e Mitat Frashrit, është
një punë e jashtëzakonshme bërë nga Instituti Lumos Këndo, Instituti Studimeve Historike Lumos Këndo, ku ka përmbledhur punën e tij, është një nga ata autorë të cilët në fakt neve në një lloj kuptimi nuk e kemi njohur, e kishim harruar. Nuk ka shumë kohë që u shpluros dhe erdhi përsëri vepra e tij. Është e jashtëzakonshme dhe besoj që është nga ato gjëra që do të kënaqë, unë e kam lexuar, më ka kënaqur shumë. Faleminderit shumë. Ti je katolik? Pa. E di kuptimin e emrit Lazar? Pa. E di si tha Krishti apo jo? Pa. Kur ringjalli? E ringjalli Lazarin? Qau. I tha qau edhe ec. Dhe në fakt, kuti unë mua kjo më bën përshtypje që... Dhe se Arbana më thatë duhet flasësht, ja, për shti një mesaj, kuraju, etjere, po unë kur shikoj histori si kjo e jotja, në fakt, marun kuraju, dhe do doja unë të pyesja shumë, do doja unë të kisha mesajën nga ty, me gjithë mesajët ti e me gjithë jetën tënde që bëngë, që ku di unë, do njerë se unë nuk arrita kuptoj deri në fund gjendjen tënde dhe situatën në cilën je, po besoj që ti je shumë mirë tani dhe e kalon kohën shumë mirë, po ndonjëherë ne na mungojnë ato që nuk i kemi. Ty ndoshta të mungon të vrapuari, të mungon të hecuri, të mungon ky ritmi i botës të cilën ti e shikon nga oborri i shtëpisë dhe duket sikur ikën e ikën, ndërsa ne na mungon kjo pjesa jote, na mungon qendresa, na mungon të ndëjturit, na mungon një moment ku neve të mendojmë dhe të shijojmë atë çast, atë moment që është aty, dhe jo të vrapojmë. Është shumë e tmerrshme edhe të vraposh gjithkohës. E përballojmë, ne e përballojmë. Para një viti, vdiq një nga mendjet më të mëdha dhe më të bukura të shkencës botërore. Quhej Stephen Hawking, nuk e di këtë dëgjuar për të apo jo. Ka qenë fizikant, ka qenë matematikan, apo e shohim edhe këtu. Ka qenë kozmolog. Dhe kur ishte duke u laureuar, duke përfunduar doktoraturën e tij, e cila si thua e bëri i dha hapin e parë në botën e madhe të shkencës dhe e bëri të njohur në radhët e shkencëtarve, filloi të kishte këto probleme që dal nga dal duhet shonin drejt paralizës. Dhe mjekët i dhan vetëm 2 vjet jetë. Në fakt, në atë kohë u martua me shoqen e tij të kursit, bëri 3 fëmijë dhe jetoi në fakt edhe më shumë se sa 40 vjet të tjera, pas asaj që i than mjekët që ai do të vdiste. Dhe ajo çfarë më ka mrekulluar te ky personazh është sepse ti je shumë mirë, ti lëviz, ti flet, ndërsa ky arriti në një moment që ishte një mendje e bukur e burgosur në trupin e tij që nuk i përgjigjej për asnjë gjë. Dhe nga ky burgu i tij, domethënë, ai arriti të jetonte universin dhe të na shpjegonte ne universin, të na sillte neve, le të themi, ose të na interpreton dhe arsyet përse ne ekzistojmë dhe pse është bukur të ekzistojmë. Kështu që unë besoj dhe ti e di më mirë se sa unë që në ka një gjë që është një fuqi e jashtëzakonshme, është fuqia që ka brenda secili nga ne. Tjetër, çfarë efekti të bën ta kesh aq afër Albanin që ke parë? Sa net e ke parë televizor? Kur 15 vjet. Edhe i garon në kokë sepse këtë vit ne jemi në 15 vjetorin e Top Show. Qyrë si e kam qenë me flokë gjata. Po ne jemi thuaj se një moshi, ke pas dhe ti flokë të gjata? Unë i kam pas kërë, kam qenë maj vogël se 20 vjeç. Maj vogël se 20 vjeç i ke majt. Ta e kam pas flokë të gjatë. Pas aksidentit i kam pra. Po, ti që atëre mendoje të bëheshe gazetar, të shkruaje, kishe dëshirë të shkruaje, kishe... 15 vjeç kam ikë në Greqi, në qenë emigrant. Për shemëll edhe për në rru, situata jetë sa është ujë. Koha, edhe kam i emigru që i vogër. Po, ndërko tani, tenton të shkruash, tenton të...
apo thjesht lexoj më shumë se lexon më shumë. Kam pak vështirësitë durt. Mhm. Edhe po të lexoj. Të lexon të lexosh e ke pasionin po. Po është është një pasion shumë i bukur. Lumësit i që ke shumë kohë për të lexuar. Ndërkohë që shpresoj se ti ke edhe nipi dhe besën unë njohë se i pash pak më parë për jashta, besa është e vogël, 8 muajshe, nipi 3 vjeç apo jo. Dhe është, do më dhënë, kur ka një njëri në shpi që lexon edhe nuk e ndan librin nga dora, është shumbull shumë i mirë për ata, se kemi nevoj ta trashgojmë librin. Kua kam bë. Kua kam. Kështu që lexon. Teatër, kur më thanë historinë tënde dhe më thanë që ti nuk lëviz nga shtëpia, nga obori shtëpisë, pikërisht sepse rruga është e keqe dhe nuk ke mundësi me gjendjen në cilën je, menduam se çfarë mund të bëjmë. Fatkeqësisht nuk e kemi fuqinë që ti rregullojmë rrugët. Janë punë të tjetër kujt. Po ne po mundohemi që të lehtësojmë sa do pak gjendjen, ëh, rrethanat dhe të përmirësojmë sa do pak jetesën tënde. Unë jam e sigurt që do të ofrojë njerëz duke parë këtë program që të të shoqërojnë ty me makinë nga ajo rruga e keqe dhe të çojnë në vende që ti ke nevojë. Por gjithsesi mua më thanë që ti ke nevojë për diçka të re fringo sepse e ke shumë të vjetër. Për këtë arsye, ne kemi një dhuratë për ty. Lazer, kjo është një karrocë e re, elektrike, kësaj here. Jo më, s'ka më nevoj të shtyj njëri, thjesht ke nevoj për ca rrugë më të mira, të cilën të ka bërë dhurat Fondacioni Golden Eagle. Fondacioni Golden Eagle i cili... Prej disa javësh vendosje të ndimoj njërës të ndryshëm në programin duat të bëjtë lumëtur në përmjet fushatës që ka hapur, ku 5 lek për shdo kanon që të qitë të shkojnë për bamjërsi. Kështu që kjo është dhurata e Golden Eagle për ty, shpresoj që të lesoj sa do pak lëvizjet e tua. Shumë falenderit. I falenderit. Ju programin edhe gjë tjetër për të thënë, ka mbetur vetëm ta heqë të ekranin dhe të përqafosh njerëzit tu më të dashur. Faleminderit shumë që keni qenë me neve, shumë faleminderit. Faleminderit, ju soj të vazhdoni. Ju duaj të pak me mua. Po. Qfarë emocioni, e? Shumë faleminderit që erdhe dhe për fjalët e bukura. Ti e ke parë programin duat për lumtur? Po, e kam parë. E ke parë. Natyrisht, jo çdo mbrëmje, çdo të shtunë, po gjithsesi e kam djegur. E kam djegur shpesh. Shumë mirë, bëhet qefi. E di që këtu bëhen surpriza, apo jo? Po, e di. Pas pak ka një surprizë për ty. Jo. Publicitet.